Përshëndetje nxënës. Takohemi bashkë nëpërmjet platformës shkollore të librit shkollor Albas, ku gjejmë të digitalizuara të gjitha librat. Nëpërmjet raftit të librave kërkojmë letërsinë 11. Klikojmë tek numri i faqeve, faqja 204 ku kemi orën mësimit, ose nëpërmjet ndarësit të fletëve ku kemi shenjuar më herët faqet me të cilat ne kemi përgatitur temën për sot. Tema e sotme është simbolizmi në letërsi. Në fakt, kjo temë na ka përzen në një tjetër kapitull, na ka përzen në një tjetër drejtim letrar. A dini ju diçka në lidhje me simbolizmin? A e kuptoni ju konceptin e simbolizmit? Nëse po, ktheni përgjigje ashtu siç e konceptoni ju. Tek libri digital ndalemi nëpërmjet materialeve të përgatitura për orën e mësimit. Fjalët kyçe të orës së mësimit do të jenë periudha letrare. Për arsye se kjo orë mësimi do të na ka përzejnë në një tjetër periudhë letrare. Epoka e simbolizmit, konteksti historik, konteksti letrar, poet i nëmur, princ i poetëve, adhurues i zanës së kuqe dhe art elitar. Le të hyjmë konkretisht në orën e mësimit. Cilat janë disa nga drejtimet letrare me të cilat jemi njohur deri tani në letërsinë e klasës 11 edhe më herët? Cilët autor kemi njohur nëpërmjet këtyre drejtimeve letrare, autor shqiptar apo edhe botror? Dhe le të kujtojmë vepra të këtyre shkrimtarve. Nëpërmjet një pune të pavarur, nxënësit ndërtojnë tri klastera, ku prezantojnë drejtimet letrare, autorët për secilin drejtim dhe nga ana tjetër veprat përfaqësuese të këtyre drejtimeve. Hyjmë njëherë tek tema e re. Deri tani kemi parë se drejtimet letrare lindin si rjedhoj e kundërshtive mes brezave. Kështu, deri tani kemi parë se romantizmi lindi duke u kundërvën klasicizmit. Realizmi ju kundërvu romantizmit dhe simbolizmi lindi duke rëndesh me realizmin. Rreth viteve 60, një grup poetësh nuk e gjetën veten as mes shkrimtarëve romantik, as mes atyre realist. Dhe për këtë arsye, ata i përmblodhën krijimet e tyre në një vëllim të përbashkët që e titulluan Parnasi Bashkëkohës, kurse prirjen e tyre letrare e quajtën Prirja Parnasiane. Ndërsa, aty rreth viteve 70, lëvizja u bë edhe më radikale dhe mori emrin dekadentizëm. Pikërisht, mes tyre lindi dhe ai drejtim letrar i fuqishëm, të cilin e sot e quajtëm simbolizëm. Kemi parë kontekstin historik edhe letrar të simbolizmit, pra se si ai lindi. Ndalemi tek estetika simboliste. Për këtë, kemi përgatitur një tjetër material, ku kemi prezantuar të gjitha karakteristikat e simbolizmit, sepse simbolizmi do të jetë një drejtim letrar që do të jetë ndryshe nga drejtimet e tjera letrare. Atëherë, simbolistët ju larguan logjikës, gjë që realizmi e kishte në thelb. Ai u konceptua në fillim si zbulimi së panjohurës dhe më pas kërkoi shkrirjen e të gjitha arteve duke u shndëruar në një art elitar. Pra në këtë periudhë ne nuk kemi vetëm shkrimtar, por brënda tek shkrimtari do të gjejmë një artist të kompletuar. Këta shkrimtar, simbolist, i thurën himn intuitës, nën vetëdijes, misterit të krijimit edhe krijesës. Si pas tyre, ajo që është poezi nuk është prozë. Ajo që është prozë nuk është poezi. Pra, për ta, këto gjini janë të ndara nga njëra tjetra. Poezia, si pas tyre, është evokuese. Ajo evokon figura, ritme, ndjesi, emocione të cilat lidhen me të brëndshmen. Si pas tyre, poezia sugjeron. Sugjeron duke përçuar mbresa, gjëndje dhe lidhje i desh mes fantazisë së poetit. Simbolistët ju veshën objekteve kuptime të mistershme dhe simbolike, dhe në fakt ky është thelbi i përcaktimit të këtij drejtimi letrar. Gjua e simbolistëve është e ngjashme me muzikën, pra ajo flet, por ajo duhet të ndjehet. Nga ana tjetër, gjua e tyre është harmonike, është e pastër.
Ajo stimulon shqisat dhe intuitën intelektuale të lexuesit. Simbolizmi zbulon harmoni të fshehta mes tingujve dhe ngjyrave, duke sugjeruar fjalë të ngjyrosura. Nëse do të kemi parasysh estetikën simboliste, atëhere letërsia simboliste do të jetë shumë ftuese dhe do të jetë një letërsi krejtë ndryshme nga ajo që kemi parë deri tani. Por le të njihemi nga ana tjetër, klikojmë në faqen tjetër dhe le të njihemi me disa prej shkrimtarve që e themeluan këtë drejtim letrar. Pra ai që e themeloi simbolizmin është Edgar Allan Poe, është themelues i këtij drejtimi. Të tjerë përfaqësues të simbolizmit janë Arthur Rimbaud, që do të konsiderohet, që është konsideruar në fakt si poet i nëmur. Poema Ania e Dehur është manifesti i parë i vërtet poetik i simbolizmit. Ania është simboli i udhëtimit. Nga ana tjetër, poeti simbolist i Odises që kërkon i takën e vetë poetike, do të na prezantohet përmes simboleve në këtë poezi. Dehja është simbol i dehjes poetike, pra i asaj nevoje për të çorientuar shisat. Poezia Bohema ime. Në këtë poezi do të gjejmë mitin e poetit bohem, endacak dhe jo social. Hugo i quajti Arthur Rimbaud si Shakespeare i fëmijë. Mallarmeja e quajti meteor që na ndriçoi dhe u zhduk. Nga ana tjetër, njihemi me Paul Verlaine, adhurues i zanës së kuqe. Krijimet e tij është vëllimi poema Saturiane. Ai është poet i emocioneve fine, të thella dhe melankolike. Poezia e tij vjen e freskët, spontane, magjepsëse dhe rrjedh si muzikë. Ai ka gjetur admirues në të gjitha nivelet e lexuesve, madje më shumë se të gjithë simbolistët e tjerë. Motoja e tij poetike: nuk na duhen ngjyrat, por vetëm nuancat. Merr unanimisht titullin e nderit Princi i poetëve. Njihemi me disa të dhëna mbi një tjetër simbolist që është Stefan Mallarmé. Pas Verlaine-it, titullin Princi i poetëve e mori Mallarmé. Të martat e Mallarmés. Në shtëpinë e Mallarmés çdo të martë mbledheshin figurat më në zë të shekullit, të kësaj kohe që solli ndryshime të mëdha të epokës. Dhe këto takime kristalizuan estetikën e re të artit modern. Poema Herodiada është kulmi i poezisë franceze. Mallarmé zbuloi burime të pashtershme në thellësitë e pyjeve të virgjëra të shpirtit. Ai hulumtoi pasuritë zanore të fjalës, përsosi efektet ritmike të vargut, thelloi kombinimet kuptimore dhe shndroi poezinë në art. Besoi përmes vlerave që sollën këta tri shkrimtar simbolist, e kuptuat edhe atë që do të na sjell ky lloj drejtimi letrar. Atëherë, për ta përmbyllur dhe konkretizuar atë që pam gjatë kësaj ore mësimi, do të kërkoj të tregoheni të kujdesshëm me detyrat e dhëna. Përpiquni të argumentoni përgjigjet e mëposhtme. Realizmi nuk e riprodhon, por e krijon realitetin. Është ajo që kemi patur parasysh gjatë gjithë periudhës së realizmit, pra është koncepti bazë i realitetit. Ndërsa simbolizmi lindi në ndikimin e dyfisht të formalizmit dhe të dekadentizmit. Kemi thënë që poezia nuk tregon, por evokon, nuk rrëfen, por sugjeron. Nxënësit duhet të jenë të ndarë në mënyrë spontane, në grupe, ose të punojnë dhe në mënyrë të pavarur në shtëpi, dhe të përpiqen të ndërtojnë modele përgjigjesh për çdo njërën nga çështjet e dhëna më sipër. Më pas, ndërtojmë në klasë diskutimin mbi këto koncepte. Detyra e pavarur, me cilën nxënësit do të merren në shtëpi. Shprehni mendimin tuaj lidhur me konceptin e mëposhtëm. Realistët janë kryesisht romancierë. Pra, deri tani kemi parë shkrimtarë që kanë shkruar romane, ndërsa simbolistët do të jenë poetë. Pse ka ndodhur kjo? Pse nuk ka ndodhur e kundërta? Lexoni me kujdes edhe materialet e dhëna në tekst për koment, për të përgatitur me kujdes për orën e ardhshme.
Miropafshim.